Mbi 280 milutar kanë shfrytzuar tragedit nga Durrësi drejt Barit, Anconës dhe Triestes dhe anasjelltas gjatë muajit gusht të këtij viti, bën të ditur autoriteti portuar. Njëherësht janë transportuar 66.000 autovetura dhe 5.000 kamion dhe trailer me mallra të ndryshëm. 7 është numri i mjeteve lëndruese që kanë udhëtuar në të dy anët e Adriatikut, duke i shërbyer mirë turistëve të huaj, por edhe bashkëqytetarëve që kaluan ditët e pushimeve pranë të afërmve të tyre. Sipas të dhënave operative, gjatë muajit që lan pas, kanë bërritur në portin e Durrësit 120.000 udhëtar me mbi 29.000 autovetura, ndërsa kanë udhëtuar drejt shtetit fqinj 160.000 shtetas me 37.000 autovetura gjithsej. Gjithashtu, janë dalur në qytetin bregdetar 13 kroçera dhe velier me 2279 turist nga fillimi i këtij viti. Ndërsa numri i jahteve për të njëjtën periudhë kap shifrën 347. Vetëm gjatë muajve të verës, qershor gusht në kalatën numër 4 e rezervuar për anije turistike, kanë gjetur shërbime të portuale 297 jahte. Ndërkohë, kroçerat nuk do të mungojnë edhe gjatë muajit shtator.